Kur ke bërë për të fundit ti? Para në prill. Kë kishe kundërshtar ti? S'kisha. Po si mund të vish ti të jesh kundërshtar kur shikon që presidenti i Komitetit Olimpik ka lënë biznesin, ka lënë kohën, ka lënë Amerikën, ka lënë familje, ka lënë dhe nga mjesi deri darkë rri Komitetit Olimpik. O Fidel, mos i bëj se ka shpenzime. Unë do isha i lumtur. Po pse, nuk mund t'ja mohosh ti Rama, pasionin. Rama, e ka Kë? Zgjedhjet. Pa i Rama zgjedhjet. Jo. Unë zgjedhjet do bëj, po s'jam unë i vetëm. E po bëj për komitetin pra. Presidenti i Komitetit Olimpik Europian ishte kandidaturë e vetme. Tani, pse? A e pengon kandidaturën alternative? Punon, në zgjedhjet e para, kisha unë kandidat. Kush kundër këtij, mo? Po, s'është faj, problemi kujt është? Problemi kujt është? Në 2021, kur u zgjodha unë, kisha... Që bërë shumë i që zgjodhë. Kisha, përveç kandidaturës time, kisha zëvendës presidentin aktual Vojo Malo, kisha dhe presidentin e mundjes Martin Biba. Martin ke pas kundërshtar ti? Po. Tre kandidatura. Sa vota mori Martini? Dhe unë mora 42 vota, po? Voja mori 12, Martini mori 4.